pranueshëm. Kështu që në cilësinë e kryetarit të këtij komisioni e deklaroj të hapur këtë mbledhje të parë për konstituimin e komisionit, çka është një detyrim që rrjedh pikës parë nga rezoluta e miratuar nga Kuvendi i Shqipërisë, nga vendimet numër 50 dhe 53 të Kuvendit, nga kushtetuta neni 77 i saj, rregulloria me neni 24 dhe nenet vijues të saj, akte këto cilat kanë themeluar dhe mbështesin funksionimin e këtij komisioni, që ka që si qëllim të tij thellimin e reformave shtetëformuese për mirëqeverisjen e vendit, forcimin e luftës kundër korrupsionit dhe sundimin e ligjit, gjë që është përcaktuar qartë në rezolutën e miratuar nga Kuvendi. Vendimi i Kuvendit për ngritjen e këtij komisioni të posaçëm parlamentar ka përcaktuar qartë objektin, fushveprimin, instrumentet dhe mekanizmat e këtij komisioni. Përgjithësia jonë është e qartë të adresojmë disa sfida të rëndësishme në interes të qytetarëve dhe në funksion të procesit të integrimit të vendit, synimit për ta pasur Shqipërinë në 2030-ën antare me drejtat plota në Bashkimin Evropian. Ky duhet jetë dhe personalisht edhe në emër të kolegëve duhet ta shpreh këtë, kam bindjen se do të jetë një proces gjithëpërfshirës në rrafshin politik, institucional dhe social. Në këtë kontekst, roli i opozitës është tejet i rëndësishëm. Pjesëmarrja e saj në këtë proces është me rëndësi për qëllimin që do ta për qëllimet që do ta adresojë kjo reformë. Jam i keqardhur nga fakti që opozita nuk ishte përgjigjur pozitivisht sa i ftese për bashkëpunim, këtij detyrimi të përbashkët, si për ne, si për ta, për pjesëmarrje dhe angazhim në këtë komision, që buron nga kushtetuta, nga rezoluta, nga rregulloria dhe vendimet e këtij kuvendi, pjesë së cilës i jemi bashkërisht. Kjo sepse ky komision do të synojë të adresojë çështje me rëndësi etike për qytetarët, për të ardhmen e vendit, çështje që shkojnë përtej interesit të partive tona, pasi i shërbejnë forcimit dhe modernizimit të shtetit të ardhmes së vendit tonë. Për fat keq, edhe për shkak të përvojës së gjatë në kuvend, kjo situatë e sotme më sjell në kujtes një situatë të ngjashme, kur filloi veprimin në 2014-ën Komisioni i Posaçëm për Reformën në Drejtësi. Opozita edhe atëhere, në 2014-ën, megjithse e kishte votuar ngritjen e atij komisioni, nuk mori pjesë në mbledhjen e parë për konstituimin e Komisionit Posaçëm për Reformën në Drejtësi dhe në disa mbledhje në vazhdim. Reflektuan me vonesë dhe u përfshin më pas në komision. Koha tregoi që kolegët tanë të opozitës gabuan atëherë, dhe kjo i kushtoi shumë politikisht dhe elektoralisht. Shpresoj shumë që kjo histori të mos përsëritet dhe shumë shpejt ta kemi opozitën midis nesh. Gjithsesi, në zbatim të detyrave që rrjedhin nga detyrimeve që rrjedhin nga aktet e kuvendit dhe në interes të qytetarëve dhe të integrimit, procesi do duhet të eci përpara, duke zhvilluar një proces sa më gjithëpërfshirës, transparent dhe profesional, me përfshirjen dhe kontributin e të gjithë faktorëve dhe aktorëve të mundshëm, shoqërisë civile, botës akademike, organizatave të biznesit, aktorëve të ndryshëm, grupeve të interesit, ashtu si që veprua edhe me reformën në drejtësi, përvojën e cilës ne do të mundohemi ta përdorim sa më mirë edhe në këtë reformë. Kjo mbledhje është hapi parë i natyrës formale, përgatitore, si mbledhje edhe detyruese për ne.
Unë besoj fort që kur ne të marim vendimet e para, të eci me hapat e parë, do të japi përgjigjen e dur edhe të gjithë atyre që kanë spekuluar deri më tani me apo pa qëllim, me dashje apo pa dashje, lidhur me qëllimin e këtij komisioni. Po deri atëherë do duhet të punojmë fort, shumë fort dhe të shohim përpara. Jam vlerësues dhe çmoj faktin që në këtë mbledhje të parë konstituimi është e pranishme dhe zonja kryetare e kuvendit. E falenderoj zonjën kryetare për prezencën sot dhe veçanërisht për impenjimin personal të saj dhe të bashkëpunëtorve në këtë proces që nga momenti parë që me hartimin dhe miratimin e rezolutës dhe dokumentave të akteve tjera të kuvendit, si dhe për të krijuar kushtet e nevojshme për fillimin normal të punës së komisionit. Më lejoni që t'ja kaloj fjalën zonjës Nikola. Faleminderit zoti Xhafaj, i nderuar kryetari i komisionit, nderuar anëtarët e komisionit. Sot po konstituojmë komisionin e posaçëm parlamentar për thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionit për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Me vendimin nr. 50/2024 të Kuvendit të Shqipërisë u miratua ngritja e komisionit posaçëm parlamentar dhe me vendimin 53/2024 u miratua përbërja e këtij komisioni. Në këtë mbledhje konstituese dëshiroj që si kryetare e Kuvendit t'ju uroj punë të mbarë dhe sukses në përmbushjen e misionit që Kuvendi ju ka ngarkuar. Cilësova fjalën mision, sepse puna dhe kontributi juaj shkojnë përtej për mbajtjes së zakonshme të objektivave dhe qëllimeve të një komisioni parlamentar. Faktikisht, ky komision ka një mision të rëndësishëm kombëtar. Ky mision është i lidhur me përgjegjësitë që Kuvendi i ka ngarkuar për të kontribuar në kurorëzimin e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, nëpërmjet ngritjes në një cilësi më të lartë të mirëqeverisjes së vendit, sundimit ligjit dhe luftës ndaj korrupsionit. Jam këtu për t'ju garantuar se komisioni do të ketë mbështetjen e plotë kuvendit dhe timin personale si kryetare e kuvendit. Jo rastësisht nënvizova dimensionin kombëtar të këtij misioni dhe veprimtarisë së komisionit si një strukturë posaçme që drejton një proces parlamentar. Komisioni nuk ka asnjë ngarkesë politike dhe asnjë interes partikularist apo partiak. Ndaj në këtë drejtim, duke qenë që ky është një komision gjithëpërfshirës, do doja shpreha dhe unë keqardhjen që kolegët e opozitës nuk janë sot prezent, por jam e bindur që do të marrin përgjegjësitë e tyre para qytetarëve, votuesve dhe Shqipërisë edhe si anëtar të këtij komisioni. Jam e bindur që ju anëtarët e komisionit me kontributin e rëndësishëm për vojën dhe profesionalizmin të kryetarit të komisionit zotin Xhafaj, të cilin dua ta falenderoj, do të kontriboni maksimalisht që ky komision të mundsoj përmes analizave dhe afirmimit të arritjes të deritanishme të reformave të ndërmarra dhe të rekomandoj avancimin e tyre dhe thellimin e mëtejshëm. Është detyra jonë që të lexojmë me kujdes përvojën e deritanishme të zbatimit reformave dhe t'i propozojmë Kuvendit dhe qytetarëve shqiptar ndryshime ligjore dhe institucionale në mënyrë që të gjithë sektorët e qeverisjes të ecin përpara me ritmet që kërkon koha, Shqipëria euroatlantike, qytetarët dhe partnerët tan strategjik. Demokracia mund të ndërtohet vetëm si një demokraci nën ligj dhe duke respektuar pavarësinë e degëve të saj, legjislativit, ekzekutivit dhe gjyqësorit. Zhvillimi i reformave ka nevojë për impulse të reja, ritme më të shpejta dhe proces gjithëpërfshirës. Ndaj unë besoj që edhe ky komision, ju të gjithë anëtarë të nderuar të këtij komisioni jeni këtu për të mundësuar këto ritme dhe këto impulse të reja në zhvillimin e vendit drejt rrugës së antarësimit evropian Shqipëria 2030. Edhe një herë ju uroj punë të mbarë dhe suksese dhe jam besplot dhe shpresplot që ky komision do të arrijë të gjitha objektiva dhe qëllimet që i ka vënë vendit. Punë të mbarë dhe suksese. Faleminderit kryetare për mbështetjen dhe për mesazhet tuaja në këtë mbledhje të parë të komisionit dhe t'jeni
besim plot se ky komision do ta justifikoj më së miri përgjegjësin që i ka dhënë kuvendi në përmbushje të misionit të tij. Në këtë mbledhje të parë është e pranishme edhe zonja Elisa Spirofali, ministre e shtetit për marrëdhënie me parlamentin, kontributi i saj në gjithë të proces, që në nisje të tij ka qenë dhe një edhe mbetet një kontribut i rëndësishëm për veprimtarinë e komisionit dhe të gjithë procesit, gjithë përfshirës, ekspertëve, grupeve të interesit, shoqërisë civile e tjerë, për shkak sepse në përmbushje të rolit edhe të misionit të saj në ekzekutiv, prania, kontributi dhe marrëdhënia me të do të jetë shumë e rëndësishme për lidhjen dhe koordinimin ndërmjet dy pushteteve, pushtetit legislativ dhe ekzekutivit, i cili në këtë proces pa dyshim është i përfshirë, për shkak të objektit të punës së këtij komisioni, është objekt në përfushat caktuara, është dhe subjekt i rëndësishëm, është dhe kontributor në të gjithë të mision të rëndësishëm që është është përtej kuvendit, por është një mision në interes të gjithë shoqërisë dhe natyrisht ekzekutivi ka një rol përcaktues në këtë aspekt dhe unë shpresoj që marrëdhënia ndërmjet legislativit dhe ekzekutivit përmes angazhimit dhe kontributit të zonjës Spiropali do të jetë shumë eficient si dhe më parë. Por gjithsesi më lejoni që t'ia kaloj fjalën zonjës Spiropali. Ju falenderoj shumë kryetar dhe uroj ta justifikoj gjithë besimin tuaj, e nderuar kryetare, të nderuar kolegë dhe antar të komisionit të posaçëm për thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Procesi i negociatave me qëllim antarësimin e plot në Bashkimin Evropian do t'i jap hovë mëtej demokratizimit dhe forcimit të shtetit së drejtës në Shqipëri, do të nxjisë konsolidimin e institucioneve publike dhe vazhdimin e proceseve reformuese, duke përshpejtuar zhvillimin ekonomik dhe përqasjen me nivelet më të mira evropiane të mirëqenies dhe përfshirjes sociale. Metodologjia e re antarësimit kërkon vazhdimsinë e reformave dhe politikave të koordinuara dhe të njëkohshme në të gjitha sektorët, për plotësimin e kritereve të antarësimit në Bashkimin Evropian dhe detyrimeve që lindin nga mësaja. Një nga sfidat kryesore lidhet me domosdoshmërinë për vazhdimin e mëtejshëm dhe thellimin në zbatimin e reformave themelore, duke përfshirë reformën në drejtësi, funksionimin e institucioneve demokratike dhe reformën në administratën publike. Qeveria shqiptare ka udhëhequr një proces kompleks shqyrtimi analitik në Bruxelles. Në përfundim të procesit screening, janë zhvilluar 67 takime screening dhe 2 palshe në Bruxelles për 33 kapituj dhe 3 kriteret e antarësimit. Janë përfshirë 157 institucione shtetërore dhe 32 institucioneve të pavarura, qeveritare dhe të pavarura dhe institucione të krijuara me ligj. 575 zyrtar kanë marrë pjesë në takimet shpjeguese dhe 1004 zyrtar në takimet bilaterale. Janë përgatitur 777 prezantime të relatuara dhe të argumentuara me rreth 20.000 faqe dokument. Janë zhvilluar 126 ushtrime simuluese ku janë trajnuar 661 zyrtar të shtetit. Shqipëria synon hapjen e negociatave për grupin e parë themeloret brënda 6 muajve të parë të vitit 2024. Procesi screening ka pasur rezultat të plot. Lidhur me hapjen e negociatave për grupin e parë themeloret, institucionet shqiptare kanë punuar paraprakisht për hartimin e 2 urrëfysve. Aktualisht janë hartuar, konsoliduar dhe konsultuar me shërbimet e Komisionit Evropian urrëfysi i shtetit të së drejtës dhe urrëfysi reforma në administratën publike që përmenden edhe në rezolutën e votuar nga kuvendi dhe në vendimin e komisionit të posaçëm të këtij kuvendi. Paralelisht me punën për hartimin e piketave hapse, për është hartuar edhe drafti i parë i pozicionit negocues për themeloret.
Të gjitha këto masa si mësipër janë marë për të siguruar që Shqipëria të jetë gati teknikisht për hapjen e negociatave pra për konferencën e dytë ndërqeveritare. Në këtë kontekst, rezoluta për thellimin e reformave mirëqeverisje, sundimit ligjit dhe antikorupcionit për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian dhe vendimi për ngritjen e Komisionit posaçëm me këtë emër dhe me këtë mision, votuar në kuvendin e Shqipërisë, vinë si një manifestim i përgjegjësisë dhe besimit ton se në këtë fazë vendimtare për modernizimin e shtetit ton duhet një qasje kombëtare dhe gjithëpërfshirëse. Adresimi i të gjitha rekomandimeve të raporteve të Bashkimit Evropian dhe procesit screening kërkojnë një analizë, reagim, koordinim dhe veprim të përbashkët institucional. Qeveria shqiptare i ka miratuar të dy rrëfyesit e rëndësishëm, por jo vetëm, dhe po i zbaton në përditshmëri si udhëheqëse e këtij procesi antarësimi për të përmbushur detyrimet e procesit negociatave dhe për të bërë të mundur që konferenca e parë ndërqeveritare të zhvillohet sa më shpejt dhe pas një vonesë. Në Bashkimin Evropian nuk integrohet qeveria, por shteti shqiptar. Ndaj hapësira gjithëpërfshirëse që i mundësohet kuvendit nga kushtetuta dhe kuadri ligjor në fuqi duhet përdorur si një tregus i vullnetit politik dhe institucional të Shqipërisë pa dallime partiake për një cikël të ri reformimi në funksion të mirëqeverisjes, sundimit ligjit dhe antikorrupsionit, si domosdoshmëri për mbritjen e objektivit strategjik kombëtar të antarësimit Shqipërisë në Bashkimin Evropian brenda vitit 2030. Dora jon për deputetët e opozitës, kolegët tan, mbetet e shtrirë. Debatet politike janë të përditshme dhe mbahen mend përkohësisht. Dialogu konstruktiv, politik dhe institucional brenda kuvendit me pushtetet e tjera, si dhe me aktorë të tjerë shoqëror në vend, përbëjnë një qasje të re dhe aq të nevojshme për një cikël të ri reformimi, demokratizimi dhe forcimi të rolit të kuvendit. Kjo është puna që mbetet. Qeveria shqiptare, ministrit dhe institucionet në varësi janë dhe do të mbeten në dispozicion të këtij komisioni për materiale, analiza, të dhëna, ekspertizë, paraqitje, dëgjesa dhe gjithçka mund të lipset në punën tuaj të nderuar. Punë të mbarë komisionit. Faleminderit. Faleminderit zonja ministre dhe shpresoj të kemi një bashkëpunim shumë të mirë në vijim, çka është domosdoshme për suksesin e punës të komisionit. Ka ndonjë nga kolegët diçka tjetër apo ta përmbyllim të fazën të parë? Ka ndonjë? Atëherë konsiderojmë fillimin e punës edhe mbarësi dhe sukses. Ndërkohë, meqense në cilësin e kryetarit unë kam pas mundësi që të merrem me fazën përgatitore të procesit, edhe kam punuar edhe me stafin e kuvendit, do t'ju propozoja disa vendimarje që janë kryesisht përhapat në vazhdim, që janë kryesisht të natyrës përgatitore, të natyrës organizative, për ta përgatitur procesin për hapat e rëndësishme që janë pasaj analiza, strategjia, plani veprimit e tjere tjere. Si pas përcaktimeve që ka bërë vendimi i kuvendit. Kjo edhe sepse e kemi domosdoshme për të ndërmarrë këto hapat parë organizativ, se edhe koha nuk është shumë në favorin ton, për shkak të periudhës muaj në cilën jemi, edhe kohës ngjeshur që kemi në dispozicion, që jemi mandatuar nga kuvendi. Dhe konkretisht, vendimarja e parë ose hapi i parë, do të ishte që në bazuar në nenë 24 dhe nenë dhjuse të regulores të kuvendit, në pikën 7, paragrafin e 2 të vendimit nr. 50 të kuvendit për krijimin e Komisionit posaçëm parlamentar për thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian, të me qëllim për të siguruar një efikasitet sa më të mirë të vëmëtarisë e Komisionit, në përmbushjet misionit të ti duke mbajtur në konsiderat edhe kohën në dispozicion për ushtrimin e mandatit Komisionit,
antarët e tij dhe grupi ekspertëve posaçërisht, ashtu siç është parashtruar në vendimin 50 të kuvendit, do të organizojnë në 3 nën grupe që do të angazhohen për 3 fushat kryesore të dëmtarisë së këtij komisioni. Ekspertët do të angazhohen në nën grupe në funksion të temave përkatëse që lidhen me fushat e tyre të dëmtarisë në procesin e kryerjes së analizës dhe artimin e planit kombëtar veprimi si dhe propozimin e masave përkatëse legislative dhe institucionale. Në grupet kryesore janë mirëqeverisja, antikorrupsioni dhe sundimi i ligjit. Natyrisht do kryesia e komisionit do të marrë përgjegjësinë për ta koordinuar dhe organizuar këtë proces me anëtarët e komisionit dhe grupet e ekspertëve në vazhdim në përputhje me qëllimin e përfshirjes, përvojën dhe kontributet e tyre. Është i nevojshëm kjo vendimarrje sepse do t'u bëhet e ditur dhe institucioneve që do të sjellin ekspert dhe rrjedhimisht ato duhet ta dinë përveç çka buron nga vendimarrja e vendimi i kuvendit, duhet ta dinë edhe mënyrën se si do të organizohen dhe ku do të përfshihen. Bjem dakord për këtë gjë? Jemi dakord? Okej. E dyta lidhet me mbështetur në të njëjtën bazë të normuese të rregullores së kuvendit, por tashmë në pikën 8, paragrafin e parë të vendimit numër 50 të kuvendit të Shqipërisë për ngritjen e këtij komisioni, ne e kemi detyrueshme për të hapur rrugë procesit që të marrim vendimarrjen për të drejtuar me një ftesë për bashkëpunim organizatave të shoqërisë civile, organizatave të biznesit, botës akademike, universiteteve publike dhe jo publike, akademisë së shkencave dhe grupeve të interesit për të shprehur interesin e tyre për përfshirje në nivel ekspertësh dhe në pjesë si pjesë të sekretariatit teknik në tryezat e debatit publik që do organizojnë, si dhe për të kontribuar me të dhëna të ndryshme, analiza, strategji, plane veprimi e tjerë për fushat që lidhen me qëllimin dhe objektin e veprimtarisë së këtij komisioni. Jemi dakord me këtë gjë? Kanë? Okej. Edhe e treta lidhet me nevojën që mbështetur në pikën 8 edhe në paragrafin 1 të vendimit numër 50 të kuvendit për krijimin e këtij komisioni, spari të drejtojmë institucioneve të pavarura që krijohen nga kuvendi, duke filluar nga avokati i popullit, kontrolli i lartë i shtetit, komisioni i prokurimit publik, inspektoriati i lartë i deklarimit dhe kontrollit pasurive dhe konfliktit interesave, autoriteti mbikëqyrjes financiare, autoriteti konkurrencës, instituti statistikave të tjerë që të propozojnë emrat e përfaqësuesve, ekspertëve me të cilët do të përfaqësohen për të bashkëpunuar dhe kontribuar me ekspertizën e tyre në grupet e punës pranë komisionit posaçëm parlamentar. Gjithashtu, tu drejtohet agjensive ekzekutive lizbatuese, po i theksoj këto për të mos pasur ndonjë keq kuptim me institucionet e pavarura dhe agjensitë ekzekutive, dhe po i lexoj që përfshihen ndër të tjera, për shpejtësi një përmbledhje të shkurtër, Agjencia Inteligjencës Financiare, Drejtoria Inspektimit Financiar dhe Publik në Ministrinë e Financave, Drejtoria Auditit Brendshëm në Ministrinë e Financave, Drejtoria Antikorrupsionit dhe Standardeve në Drejtorinë e Përgjithshme të Doganave, Drejtoria Investigimit të Brendshëm Antikorrupsion në Drejtorinë e Përgjithshme të Tatimeve, Policia e Shtetit për krimin ekonomik, për pastrimin e parave, njësitë e saj, përfaqësuese, Drejtoria e Përgjithshme Antikorrupsion, Inspektoriati Qendror, Drejtoria e Auditimit që është në Këshillin e Ministrave, Agjencia e Prokurimeve Publike e tjera, të cilat gjithashtu do duhet të propozojnë përfaqësuesit dhe ekspertët me të cilët do të përfaqësohen për të kontribuar dhe bashkëpunuar me ekspertizën e tyre në grupet e punës për artimin e analizës dhe më pas të planit të veprimit. Bjem dakord, ka ndonjë, apo këto lista nuk është shteruese, kuptohet që bashkarisht secili nga kolegët, duke parë mund ta plotësojmë sepse në fund fare mund lista institucioneve është që do të jenë të përfshira. E katërta lidhet me nevojën që bazuar në pikën 10 të vendimit numër 50 të kuvendit për krijimin e këtij komisioni posaçëm parlamentar, ti kërkojmë kuvendit, ministres për administratën publike dhe antikorrupsionin, ministres shtetit për integrimin europian,
ministri i shtetit për qeverisë vendore, ministrisë së drejtësisë dhe institucioneve tjera shtetërore, që të mundsojnë që këshilltar dhe specialist pranë stafet të tyre të përshtatshëm për qëllime dhe objektin e punës të këtij komisioni të mund të bëhen pjesë e sekretariatit teknik i cili do të funksionojë në mbështetje të grupit të ekspertëve pranë komisionit të posaçëm. Dakord? Dhe hapi 5, vendimarja 5, që është edhe kjo e natyrës formale, përgatitore, organizative, ti kërkojmë në mbështetje të pikës 11 paragrafit 2 të vendimit nr. 50, ti kërkoj kuvendit Ministrës së Shtetit për Administratën Publike dhe Antikorrupsionin, Ministrës së Shtetit për Integrimin Evropian, që është njëkohësisht dhe kryenegociatorja, Ministrës së Shtetit për Qeverisin Vendore, Ministrisë së Drejtësisë dhe institucioneve tjera shtetërore që u përfshin në listat e mbarshme dhe që mund të ketë sugjerime nga kolegët e komisionit dhe në ditën e vijim, që të vënë në dispozicion të grupit të ekspertëve dhe të sekretariatit teknik dokumenta pune, analiza, strategji, plane veprimi dhe të dhëna të ndryshme që shërbejnë për përmbushjen e objektit të veprimtarisë së këtij komisioni. Këto kisha mbështetur në vendimin e kuvendit, gjykohat si të arsyeshme që janë hapa të parë, të nevojshëm, të domosdoshëm për të përgatitur procesin nga pikpamja organizative për hapat e mëtejshëm. Ka ndonjë nga kolegët diçka tjetër? Bjem dakord me? Po, okej, në qësë s'kemi gjithë tjetër, e mbyllim të mbledhjet parë për të përgatitur gjithë të proces dhe për të përgatitur për mbledhjen e arshme që besoj mund të jetë javën e arshme që për cilën do t'ju njoftojmë. Edhe njerë falenderit dhe pun të mbarë kolegë, falenderit të zonja kryetare, falenderit të zonja ministre, falenderit edhe stafit të kuvendit për mbështetjen dhe bashkëpunimin gjatë tyre ditëve.